kandilin ndriçues paraqet. لكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Të dashur vëllezër, autori thot bab ma jaa fil musawwirin, argumentet që paralajmërojnë ata që bëjnë figura gjallësash. Gjallësat janë qenie me shpirt. Argumentet e shariatit i paralajmërojnë për dënim të rënd ata të cilët bëjnë ose prodhojnë figura, foto, statuja gjallësash. Ebu Hurajra radhiyallahu anhu ka treguar se i dërguari i Allahut Muhammedi sallallahu alaihi wasallam ka thënë qala Allahu ta'ala, ka thënë Allahu i lartësuar. Pra ky është hadith qudsi, kjo është një fjalë hyjnore. ومن أظلم ممن ذهب يخلق كخلقي فليخلق حبة فليخلق ذرة وليخلق حبة وليخلق شعيرة. E kush është më i padrejt se ai që tenton të krijoj si krijimi, si ato që krijoj unë pra. Le të krijojnë qoftë dhe 1 miligon. Le të krijojnë një far drithi, një kokër drithi, ose le të krijojnë një kokër elbi. Këtë hadith e ka sjell Buhariu dhe Muslimi në 2 sahihat e tyre. Po pse flet autori për këtë temë në këtë libër? Ç'lidhje ka kjo temë, tema e fotove, prodhimit statujave, fotove, fotografive? Ç'lidhje ka kjo me Teuhidin? Në hadithin që sa përmenda, Allahu i lartësuar thot se kjo është një fjalë hyjnore e transmetuar nga Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Thot wa man azlamu mimman khalaqa yakhluqu ka khalqi. E kush është më i padrejt se ai që tenton të krijoj si ato që krijoj unë. Kjo pjesë e këtij hadithi, këto fjalë tregojnë se prodhimi ose bërja e figurave të frymorëve, fotografimi i gjallësave, përbën imitim ndaj Allahut në krijim, rivalizim ndaj Allahut subhanahu wa ta'ala në krijim. Kjo prek çështjen e rububijes, se krijimi është një atribut i Allahut, është një veprim hyjnor. Dhe kur njeriu tenton të bëjë një formë frymori, një figurë gjallëse, një fotografi gjallëse, ai rivalizon Allahun. Ai krahasohet me Allahun në krijim. Dhe prandaj ndalohet diçka e tillë. Kjo prek çështjen e rububijes, siç e tham. Prandaj autori i ka sjell këto hadithe dhe ka vënë këtë temë në këtë libër, sepse prodhimi i figurave, fotove të gjallësave cënon çështjen e Teuhidit, përbën
krahasim me Allahun në krijim. Do të dalë kjo çështje edhe më qartë gjatë shpjegimit të haditheve insha Allahu Taala. Profeti sallallahu alaihi wasallam ka treguar se Allahu i lartësuar ka thënë: "Wa man azlamu mimman khalaqa mimma dhahaba yakhluqu ka khalqi." E kush është më i padrejtë se ai që tenton të krijojë si ato që krijoj unë? E kush është më i padrejtë se ai që tenton të krijojë si ato që krijoj unë, thot Allahu i lartësuar. Ky është një hadith qudsi. Hadithi qudsi është fjalë hyjnore. Hadithi qudsi është transmetuar nga Allahu, është transmetuar nga Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Por kuptimin dhe formulimin e ka nga Allahu. Pra janë fjalë të Zotit, të cilat i ka transmetuar, të cilat ai ka transmetuar i dërguar i Zotit Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Ka një mendim që thotë se hadithi qudsi domethënien e ka nga Allahu, ndërsa formulimin e ka nga Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Por ky mendim nuk është fort i saktë. Më e mundshmja është se hadithi qudsi e ka domethënien dhe formulimin nga Allahu i lartësuar. Që thot kush është më zullumqar se ai që krijon si ato që krijoj unë. Këto janë vetë fjalë Zotit. Ose për shembull hadithi tjetër: "Ya ibadi inni harramtu dhulma ala nafsi." O robërit e mi. Këto janë fjalë të Allahut. S'mund të jetë fjalë të Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Thot: "Wa man azlamu mimma dhahaba yakhluqu ka khalqi." E kush është më i padrejtë, më mizor se ai që tenton të krijoj si ato që krijoj unë, si gjallësat, të cilat kanë shpirt. Forma gjallësash në fjalë. Shprehja e kush është më i padrejtë është një formë pyetje në gjuhën arabe, por që tregon mohim. Pra, nuk ka më të padrejtë, nuk ka më zullumqar se ai që tenton të krijojë si ato që ka krijuar Allahu. Ky është kuptimi i hadithit. S'ka njeri më zullumqar se ai që tenton të krijojë si ato që ka krijuar Allahu. Por këtu lind pyetja. Ka edhe gjunahe të tjera për cilat Allahu thotë se kush e bën këtë, ai është më zullumqari, më i padrejti. Për shembull, Allahu thotë në Kur'an: "Wa man azlamu mimman mana'a masajid Allahi an yudhkara fiha ismuhu." E kush është më i padrejt se ai që pengon të përmendet Allahu në xhamia, pengon muslimanët hyjnë në xhami dhe të përmendin Allahun subhanahu wa taala. E kush është më zullumqar, më i padrejt se ky njeri? Ajeti tjetër: "Wa man azlamu mimman iftara 'ala Allahi al-kadhiba." E kush është më i padrejt se ai që sajon gënjeshtra ndaj Allahut të lartësuar? Ja përmendur, pra është përmendur gjunahu i pengimit të njerëzve nga hyrja në xhami dhe përmendja Allahut në xhami si padrejtësi shumë e madhe, si padrejtësia më e madhe. Dhe gjithashtu dhe gjunahu i shpifjes ndaj Allahut, sajimit të gënjeshtrave ndaj Allahut. Ata që gënjejnë ndaj Allahut janë më të padrejtit. Ndërsa në hadithin në fjalë, hadithin që po shpjegojmë, që flet për fotot e frymorëve, gjallësave, thotë: "E kush është më i padrejtë se ai që bën si ato që kam krijuar unë." Kështu thot Allahu lartësuar në hadith qudsi. Atëherë si harmonizohen këto hadithe? Dietarët thonë se kuptimi është ndër njerëzit më të padrejtë është ai që tenton të krijojë si ato që ka krijuar Allahu lartësuar, është me këtë kuptim. Ose është me kuptimin
Në llojin e vet, ky gjuna është më i madhi. Sa i përket domethënë shpikjes, krijimit, prodhimit të formave, fotove, kështu me radhë. Por jo se ata të cilët bëjnë fotot janë më të padrejtët, pasi ka gjunahe që janë më të rënda se sa prodhimi i fotove. Allahu e di më mirë. وَمَنْ أَظْلَمُ مِمَّنْ ذَهَبَ يَخْلُقُ كَخَلْقِي فَلْيَخْلُقُوا حَبَّةً فَلْيَخْلُقُوا ذَرَّةً وَلْيَخْلُقُوا حَبَّةً وَلْيَخْلُقُوا شَعِيرًا. Pastaj Allahu lartësuar si sfidë ndaj atyre që fotografojnë gjallësat, që bëjnë forma e figura apo statuja frymorësh, si sfidë ndaj tyre, për të treguar paaftësinë e tyre. Thot, e kush është më i padrejt? Thot, e kush është më i padrejt se ai që tenton të krijojë si ato që kam krijuar unë? Pra që krahasohet me Allahun në krijim. Sfida që ndron këtu. Le të krijojnë qoftë edhe 1 miligon. Miligona është një krijesë e vogël. Fjalën dhe rreth disa e përkthejnë me kuptimin grimca e atomit. Por në fakt, ky nuk është përkthimi i saktë. Sepse në kohën e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam nuk njihej grimca e atomit, as atomi, as grimca e atomit. Dhe profeti sallallahu alaihi wasallam u është drejtuar njerëzve me gjuhën që ata e kuptonin, me gjuhën që kuptonin sahabët. Dhe në gjuhën e tyre, fjala dharra përdorej për miligonat e vogla. Kështu që pra hadithi do të thotë, le të krijojnë qoftë edhe 1 miligon të vogël. A mundet krijojnë 1 miligon? S'mundet. Kështu që janë paft, kjo është sfidë që ka bërë Allahu. Le të krijojnë 1 miligon me shpirt, po s'mundet ta krijojnë. Një mizë, një insekt vogël, nuk mundet ta krijojnë atë. Dhe Allahu i lartësuar ka përmendur se si adhuruesi dhe ata të cilët adhurohen në vend të Allahut, statujat pra, janë të paaft, janë të domët. Se sikur të merrte miza diçka, s'do mundeshin që t'ja mirnin. Inna alladhina tad'una min dunillahi lan yakhluqu dhubaban walau ijtama'u lahu. Ata të cilët ju i lusni, i adhuroni në vend të Allahut, nuk mund të krijojnë qoftë edhe 1 mizë, edhe sikur të lidhen të gjithë për të krijuar 1 mizë. 1 mizë. A jeni koshient që mohuesit, ateistët, materialistët, me gjithë ushtritë dhe aparaturat e tyre, 1 mizë nuk e bëjnë dot? S'bëjnë dot, edhe 1 mizë. Të marrin materialet edhe të japin, bëjnë 1 mizë me shpirt, e kanë të pamundur. Një gjallësë nuk e bëjnë dot. Zoti ka krijuar gjitha gjallësat. Ata 1 gjallësë nuk e bëjnë dot. Sfidë që u bën Allah. 1 gjallësë të vogël si miza, si miligona. فَلْيَخْلُقُوا حَبَّةً فَلْيَخْلُقُوا ذَرَّةً. Pastaj ka përmendur ca gjëra pa shpirt. Le të krijojnë një farë, një kokër drithi. Se krijojnë dot. Prej kokrës drithit bien fara. Se bëjnë dot një kokër drithi. Do merret fara, thahet bimët, merren fara, hidhet përsëri tokë dhe del bima. Po të prodhojnë një farë, kanë pamundur. S'mundet në prodho. Edhe një farë nuk e prodhojnë dot. Sfida që ndron. Jo vetëm kohën e profetit, po edhe sot. Dikush mund të thotë, po ka arritur qafiri sot me bë oriz. Themi, ajo është oriz artificial. Oriz natyral, që del nga toka. Me na dhon farën e orizit, ta hedhim në tokë, edhe dalë, qahet për saj bima, e kanë pamundur. S'mundet. Ky është krijimi i Allahut subhanahu wa taala dhe askush nuk mund të krahasohet me Zotin e gjithësisë këtë gjë.
nuk u të realizoj Allahu subhanahu wa taala kush në veprimet e tij. Pastaj thot wal yakhluqu sha'iratan, e të krijojnë një kokër elbi, s'mundet me krijuar. Në hadith ka thënë وَمَنْ أَظْلَمُ مِمَّنْ ذَهَبَ يَخْلُقُ كَخَلْقِي, e kush është më i padrejt se ai që tenton të krijoj si ato që krijoj unë, domethënë se ai që më rivalizon mua në krijim, që krahasohet me mua në krijim. Këtu Zoti e pohon se njerëzit që bëjnë foto krijojnë diçka, por ata tentojnë krijojnë diçka se ato që krijon Allahu subhanahu wa taala. Por krijimi i tyre nuk është real, është i vërtet. Krijimi i vërtet është ai që bën Allahu, pasi Allahu shpik diçka që s'ka ekzistuar më përpara. Ndërsa ajo që bëjnë njerëzit është thjesht transformim. Transformojnë nga një formë, një material nga një formë në një formë tjetër. Por njerëzit nuk mund të krijojnë. Njerëzit nuk mund të shpikin diçka nga e para, pa ekzistuar fare. S'mund të krijojnë diçka nga asgjëja. Dhe njerëzit s'mund të japin një qenie shpirt. Njerëzit nuk mund të krijojnë qoftë edhe një farë drithi, një kokër elbi. Këtë se kanë të mundur. Hadithi paralajmëron për dënim të rënd ata të cilët bëjnë foto frymorësh, pasi thuhet në hadith se ata janë njerëzit më të padrejtë, dhe ata që janë më të padrejtët, ata kanë dënim të rënd ka Allahu subhanahu wa taala, Zoti na ruajt. Hadithi tregon dhe arsyen pse Allahu i lartësuar i ka ndaluar fotot. Pse dalohet në Islam që me bë foto figura frymorësh dhe statuja. Se ato konsiderohen si krahasim me Allahun në krijim. Kush bën foto frymorësh gjallësash, krahasohet me Allahun subhanahu wa taala në krijim. Kjo është arsyeja. Dhe kjo bie ndesh me edukatën që duhet kemi me Allahun. Kjo bie ndesh me përsosjen e Teuhidit të Allahut subhanahu wa taala, paski askush nuk mund të krahasohet me Allahun në veprimet e tij. Në këtë hadith ndalon fotot, në një hadith tjetër ndalohet minimalsia. Dhe minimalsia, kryelartësia konsiderohet si krahasim, rivalizim ndaj Allahut. Thot el-izzu ridai wal-'azamatu kibriyai wal-kibriyau ridai faman yunazi'anihi 'adhabtu. Thot lartësia dhe madhështia janë atributet e mia. Kush hahet me mua në to, kush krahasohet me mua në to, thot Allahu, unë të dëshkoj atë. Pra, siç e përmend edhe pak më përpara, Allahu i lartësuar i ka ndaluar fotot, domethënë prodhimin e fotove të gjallësave, sepse përbëjnë krahasim ndaj Allahut, prekin tauhidin rububiyya. Ca dietar përmendin dhe arsye tjetër se prodhimi i statujave mund të çojë në adhurimin e të tjerëve veç Allahut. Por kjo smerret nga ky hadith, merret nga hadithet nga argumentet të tjera. Populli i Nuhut bën statujat e njerëzve të mirë, pastaj filluan të madhronin këto statujat dhe të adhuronin vetë të Allahu subhanahu wa taala, siç është përmendur në një temë të mëparshme. Po çfarë gjykimi ka prodhimi i fotove? Themi prodhimi i fotove është i ndaluar, qofshin me trup, qofshin
pa trup. Me trup statuja, për shembull. Pa trup fotot. Fotot që gjiren në letër. Apo figurat e frymorëve që bëhen dhe pikturohen në letër. Është ndaluar prodhimi, bërja e fotove, figurave dhe statujave të gjallësave, gjërave me shpirt. Gjallësat janë gjërat me shpirt. Qofshin ato që kanë trup as kanë trup, kanë hija apo nuk kanë hija. Qofshin të qëndisura, të thurura në rrob, të gdhendura në gur, të pikturuara. Pikturimi i gjallësave është haram, përfshihet në hadith. Gjithashtu, hyn edhe fotografimi i gjallësave, kur fotografia nxirret në letër, sepse edhe kjo quhet figurë, quhet sura. Dhe përbën rivalizim ndaj Allahut, ne shohim arsyen. Kjo është një figurë frymori pa shpirt. Dhe ky është rivalizim ndaj Allahut subhanahu wa taala. Dikush mund të thotë që kur njeriu pikturon gdhend apo qendis një figurë frymori, bën një punë. Ndërsa kur merr një foto me aparat, thjesht shkrep aparatin. Edhe fotoja merret identike siç është njeriu në realitet. Themi, njeriu e ka kryer një veprim, pak apo shumë e ka kryer një veprim, e para. E dyta, kjo është një foto pa shpirt, është një figurë gjallëse pa shpirt, kështu që ka të njëjtin gjykim si ajo e pikturuara, edhe kjo përbën rivalizim ndaj Allahu subhanahu wa taala. Shohim atëherë realitetin, mos jemi aq të gurt. Si Ibn Hazm al-Zahiri, Allahu mëshiroft, i cili thot, nëse dikush urinon në ujë, kjo është ndaluar. E nëse urinon në ujin e ndenjur, e nëse urinon në një tas, edhe pastaj e derdh urinën në ujë, thot, kjo nuk është ndaluar, se profeti ka ndaluar urinimin në ujë. Nëse kur urinon në tas edhe e hedh urinën në ujë, thot kjo s'ka gjë. Kështu thot Ibn Hazm. A nuk ju duket ky qëndrimi në gurt, ç'ndryshim ka? Në të dyja rastet urina ka përfunduar në ujë. Sikur në rastin kur njeriu urinon me një herë në ujë, edhe në rastin kur urinon në enë dhe pastaj e derdh urinën në ujë. Efekti është i njëjtë. Realiteti s'ka ndryshuar. Si në rastin e fotos së bërë me një pikturë me dorë, edhe në rastin e fotos që merret me aparatin fotografik, kemi të bëjmë me një figurë frymori pa shpirt, me rivalizim ndaj Allahut subhanahu wa taala në krijim. Ky është realiteti, ne shohim realitetin. Pastaj hadith që thotë me udhën shpirt, jep të shpirt atyre që keni krijuar, që keni bërë. Gjitha përfshihen këto janë qenie pa shpirt. Kështu njeriu nuk duhet të bëjë këto gjëra. Hadith që thotë me u prish kokën, me akput kokën, thotë asaj statujës. Një sfidë tjetër shumë e rëndë për këtë që i quajnë të lejueshme fotografitë që merren me aparat fotografik dhe që nxirren në letër. Është dhe se në kohën tonë teknologjia ka përparuar shumë. Dhe një mund merret një foto me aparat, e përpunon aparati dhe ta nxjerrë statujë vetëm me butona, pa ndërhyr fare, dhe ta nxjerrë identike siç është njeriu në kamp. Me teknologji sot mund ta bëj këtë punë. Foton e merr kompjuter, edhe jep komandën, edhe nxjerret siç është. Atëherë, a mund të themi me qenë se njeriu s'ka bë punë vetëm, ka bë gjithë punën në aparatura, edhe ka nxjerr statujën në këmbë identike me njeriu, kjo është e lejueshme? Lidhje me statujat, qëndrimi është unanim, ka ixhma bashkohorëve, që është janë ndaluara. Atëherë ne themi gjitha gjë vlen edhe për fotot dhe figurat e frymorëve.
Njëherë Muhammedi sallallahu alaihi wasallam ka hyrë në dhomën e Aishës radhiyallahu anha dhe ka gjetur, shikon aty një numruqa, një shilte ose një jashtëk që kishte foto frymori, gjallëse, kishte figurën e gjallëse, si do ishte e qëndisur apo e thurur në këtë mënyrë. Dhe profeti del dhe vrehej urrejtja në fytyrën e tij. I thot Aisha radhiyallahu anha, çfarë gjunahu kam bërë? Muhammedi sallallahu alaihi wasallam i thot: "Ama alimta anna alladhina yasna'una hadhihi as-suwar yu'adhabuna yawm al-qiyamah yuqalu lahum ahyu ma khalaqtum?" A nuk e diti se ata të cilët bëjnë këto fotot e këto figurat, kjo ishte në basëm, si që përmend, nuk ishte trup, nuk ishte statu, ishte në basëm. Këta në shkohën e ditën e gjykimit, u thuhet atyre, jepuni jetë, ahju me khalaqtum, jepuni jetë atyre që keni krijuar, do thuhet ditën e gjykimit, si poshtrim, dënim dhe sfidë ndaj tyre, sa ata nuk munden ta bëjnë diçka të tillë, pra s'munden me u dhënë shpirt, nuk munden me i sjell në jetë figurat, fotot, dhe pikturat që kanë bërë. Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhu ka treguar se i dërguari i Allahut Muhammedi, ose po tregojmë fillim hadithin e Aishës, pastaj hadithin e Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhu. Pra Aisha radhiyallahu anha ka treguar se i dërguari i Allahut Muhammedi sallallahu alaihi wasallam ka thënë: "Ashaddu an-nasi 'adhaban yawm al-qiyamati alladhina yudahi'una bi khalqi Allah." Njerëzit që do të kenë dënimin më të rëndë në ditën e gjykimit janë ata të cilët krahasohen me Allahun në krijim. Do të thënë bëjnë foto gjallësash, figura gjallësash ose statuja. Ata do të kenë dënimin më të rëndë. Hadithi i paralajmëron për dënim ata të cilët bëjnë forma gjallësash. Dhe tregon se prodhimi, bërja e fotove, figurave të gjallësave, prodhimi ose bërja e statujave është, ose gdhendja, pikturimi i fotove, figurave, është një nga gjunahet e mëdha. Dhe siç dihet, kur njeriu bën një gjunah të madh, kur muslimani bën një gjunah të madh, është në dëshirën e Allahut. Ai e meriton të dënohet, por është në dëshirën e Allahut. Nëse do Allahu e dënon, e nëse do e fal. Gjithsesi, përdesa ka vdekur si musliman, nuk ka përqenë përgjithmonë në zjarrin e xhehenemit. Një ditë do të dalë nga zjarri i xhehenemit. Ky është besimi i ehli sunetit në lidhje me ata që bëjnë gjunahe të mëdha. Dërsa xhavarijët thonë kush bën gjunah të madh, thjesht përgjithmonë zjarri i xhehenemit. Murxhiet thonë hadithi bën fjalë për qafirat. Qafirat që bëjnë foto frymorësh, sepse muslimanët nuk i paksohet gjunahu dhe muslimanët nuk hyjnë fare në zjarrin e xhehenemit, nuk dënohen as pak zjarrin e xhehenemit. E vërteta është që ka dhe muslimanë gjunahqarë të cilët do të dënohen përkohësisht në zjarrin e xhehenemit, sikur se tregojnë hadithet e shumta, dhe pastaj do dalin nga xhehenemi me ndërmjetësimin e ndërmjetësuesve. Atëherë, kur përmendet në hadithet e profetit një paralajmërim për dënim për një person që bën një gjunah të madh, themi se ai e meriton dënimin, por pastaj është në dëshirën e Allahut. Nëse do Allahu e fal, nëse do e dënon. Vetëm shirkun nuk e fal Allahu, ndërsa gjunahet e tjera nën shirkun ja fal kujt të dojë. Siç thot Allahu në Kur'an në surën An-Nisa: "Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bih, wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha." Në hadithin e Ubades radhiyallahu anhu për gjunahet e mëdha, Muhammedi sallallahu alaihi wasallam ka thënë: "E kush paraqitet për Allahut pa e marr
dënimin, pa bërë tobe për gjunave, siç është kuptimi, nëse do Allahu e fal, e nëse do e dënon. Kështu është hadithi, pra hadithi thot në Sahih al-Bukharit, hadithi Sahih al-Bukharit, transmetohet Sahih al-Bukharit, nëse do Allahu e fal, nëse do e dënon. Hadithi thot njerëzit që do të kenë dënimin më të rëndin e gjykimit janë fotografuesit. Janë prodhuesit, prodhuesit e formave, figurave të gjallësave. Por a nuk ka të tjerë të cilët do të kenë dënime më të rëndë se këta, se ka gjunahe më të mëdha se sa prodhimi i fotove dhe figurave. Si ta kuptojmë atëherë hadithin? Sipas një mendimi, sipas një komenti të dietarëve, hadithi është me kuptimin ndër njerëzit që do të vuajnë dënimin më të rëndin e gjykimit janë fotografuesit, po jo sa ata e kanë dënimin më të madh se sa njerëz që bëjnë gjuna dhe më të madh se sa fotografuesit. Pra këtu në kuptohet një parafjalë që gjuhën arabe i thonë min ashaddi an-nasi adhaban yawm al-qiyamah. Një koment tjetër thotë kështu. Profeti sallallahu alaihi wasallam ka patur për qëllim gjunahet e këtij grupi, këtij lloji, domethënë që ka të bëjnë me krijimin, me formimin, me shpikjen, gjunahet e këtij lloji, në gjunahet e këtij lloji, bërja e fotove të frymorëve është më i rëndi dhe e ka dënimin më të rënd, Allahu na ruaj. Mendimi i tretë i dietarëve është se këtë profeti e ka thënë si paralajmërim, si kërcënim, që njerëzit të ruhen nga ky gjunah. Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhu, pra edhe ky hadith tregon domethënë se arsyeja e ndalimit është se ata që bëjnë foto frymorësh krahasohen me Allahun në krijim. Prandaj ka thënë yudahiuna bi khalqillah. Njerëzit që do të vuajnë dënimin më të rëndin në gjykimin janë ata që krahasohen me Allahun me krijim, në krijim. Arsyeja pra është se ata të cilët bëjnë forma gjallësash krahasohen me Allahun në krijim. Kjo është arsyeja e ndalimit. Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhu ka treguar se Muhamedi sallallahu alaihi wasallam ka thënë kullu musawwirin fi an-nar. Çdo fotografues ka për qenë në zjarrin e xhehenemit. Yuj'alu lahu bi kulli suratin sawwaraha nafsun yu'adhabu biha fi jahannam. Çdo fotografues, çdo prodhues formash frymorësh do të jetë zjarri i xhehenemit. Yuj'alu lahu bi kulli suratin sawwaraha, për çdo figurë, formë frymore gjallëse që ka bërë, do t'i bëhet një nefs në ditën e gjykimit dhe do të dënohet me ta në xhehenem. Hadithi tregon se përfundimi i fotografuesve të gjallësave, i atyre që bëjnë, a prodhojnë figura, forma gjallësash, është zjarri i xhehenemit. Hadithi është paralajmërim, siç e tham, se do Allahu e fal, nëse do i dënon, siç u sqarua edhe pak më përpara. Dhe një nga format e dënimit të tyre ditën e gjykimit është se Allahu lartësuar për çdo formë frymore që ka bërë, për çdo fotografi që ka bërë, për çdo foto, për çdo formë frymore, pikturë, qendisje, thurje në rrob, gdhendje, sidoqoftë ajo. Për çdo foto, figurë që ka bërë, Allahu lartësuar do t'i vëj një nefs në ditën e gjykimit me cilën do të dënohet në zjarrin e xhehenemit. Dhe do t'i zjas dënimi atij, Allahu na ruaj, për sa të ekzistojë, për sa kohë që të ekzistojë ky nefs që vihet për dënimin e tij në xhehenem. U përmend ma përpara që do të thuhet atyre jepuni jetë atyre që keni krijuar në ditën e gjykimit. Dhe padyshim s'mundem me bë këtë gjë. Gjithashtu Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhu ka treguar, hadithe që u përmendën më lart i kanë shënuar Buhariu dhe Muslimi në sahihat e tyre. Gjithashtu në dy sahihat, Sahih Buhari dhe Muslimi, kemi një hadith tjetër të Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhu,
se I dërguar Allahut Muhammedi sallallahu alaihi wasallam ka thënë: "Men sawwara suratan fi dunya kullifa an yanfukha fiha ar-ruha wa laysa binafikh." Kush bën figurë, foto, formë gjallëse në këtë botë, do të detyrohet në ditën e gjykimit, do të ngarkohet ditën e gjykimit me detyrën që t'i jap shpirt. Do të ngarkohet në ditën e gjykimit me detyrën që t'i jap shpirt dhe s'do mundet me I fry shpirt. Se ka të mundur diçka të tillë, si poshtrim dhe dënim. Do ngarkohet në ditën e gjykimit me detyrën, me përgjegjësinë që t'i jap shpirt dhe nuk do të mundet që t'i jap shpirt. Abu al-Hayaj al-Asadi radiyallahu anhu ka treguar thot: Qala li Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu, më ka thënë Aliu biri Abu Talibit radiyallahu anhu: Ala ab'athuka ala ma ba'athani alayhi Rasulullah sallallahu alayhi wasallam alla tad'a suratan illa tamastaha wala qabran mushrifan illa sawayta. Më tha Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu: do të dërgoj me misionin me të cilin më ka dërguar I dërguar Allahut Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, të mos lësh figurë, formë gjallëse pa e prish, pa e zhduk, pa e asgjësuar, dhe të mos lësh varr të ngritur pa e sheshuar për tokë. Hadithin e shënon Muslimi në Sahihun e tij. Muhammedi sallallahu alaihi wasallam ka dërguar Aliun radhiyallahu anhu në Yemen në vitin nga viti 9 të Hijretit, ose mas vitit të 9 të Hijretit. Dhe e ngarkoi me detyrën që çdo figurë, statuj, formë gjallëse që do të gjete ta prishte. Dhe çdo varr të ngritur që do gjite ta sheshonte për tokë. Në ky hadith mund kuptohet se arsyeja pse duhet prishen fotot dhe figurat e frymorëve është se ato mund të çojnë në adhurimin e diçka tjetër veç Allahut. Dhe arsyeja pse duhet të sheshohen varret është se ato mund të çojnë në adhurimin e të vdekurve. Po dikush të mund të bëjë pyetjen: po nëse e kemi të sigurt se nuk do adhuroj varrin, po ta ngrej varrin e babës a nënës, se nuk ka për të adhuruar fotot që bëj dhe figurat e statujat që prodhoj, nëse njerëzit nuk kanë për të adhuruar këto, përsëri janë të ndaluara? Themi po, janë të ndaluara. Kjo arsye është një deduktim, nuk është se përmendet në hadith. Hadithi I ndalon. Gjërat që I ka ndaluar hadithi nuk mund të bëjmë përcaktim dhe kufizim. Themi që për këtë që do shkojnë në adhurimin e tyre, ndalohen. Për këtë tjetrin që nuk e çojnë në adhurim, nuk ndalohen. I ka ndaluar shariatin për gjithësi. Ca njerëz kanë përfunduar në adhurimin e figurave dhe statujave. Ca njerëz adhurojnë varret, por jo të gjitha varret që ngrit mbi tokë I adhurohen. Shariati ka bërë një ndalim të përgjithshëm. Arsyeja pse e ka ndaluar është kjo, por tashmë duhet zbatohet urdhri. Subhanallah, ndër njerëzit që ngrejnë varret, madje ngritja e varreve dhe tyrbeve në botën islame ka depërtuar në ummetin islam përmes sekteve të shiizmit, e Shia. Përmes sekteve tyre ka hyrë nëpërmjet sufistëve dhe u përhap mbar botën islame. Aq sa kur doli Muhammed ibn Abdul Wahhab, Allahu mëshiroft në Arabi, me gjithë Muhammed ibn Saudin dhe bijtë librit e tij, para ja 2 shekujsh e gjysmë me shem tyrbet që adhuroheshin vend të Allahut, than fere, than khawarij. Çfarë nuk u tha për ta?
lloj shpifjesh. Nga ku e kanë zanafilët të tyrbet? Nga shiat, që madhrojnë te imasa Aliu radhiyallahu anhu. Aliu radhiyallahu anhu shoku i profetit, është një nga sahabët e nderuar, është i katërt i khulafa ar-rashidin, por ne nuk e teprojmë. I japim hakun. As nuk e shajm e ta mallkojmë, përkundër që e nderojmë, e duam për hir të Allahut, e grejmë lart figurën e tij, sa është një nga shokët e profetit, por edhe nuk e hynizojmë, nuk e bëjmë hyjni, nuk jam atribute hyjnore. Shiat e kanë tepruar, kanë ngritë tyrbe. Nëpërmjet tyre hyn tyrbet në botën islame, dhe kudo në Turqi ka tyrbe, në Egjipt ka tyrbe, në Siri, në Irak, në Pakistan, e shumë i se vetë në islame, ajsa dhe në Mekë, në Medinë ka pas tyrbe. E Shaukani ka folur kundër tyrbeve, ishte ka qenë bashkohës e Muhammed ibn Abdul Wahhabit. As-Sanaani ka folur kundër tyrbeve. Muhammed el-Berkawi, i dietar i Osmollive, që ka njohur mirë arabisht dhe ka bërë disa libra. Një libri i tij Udha Muhammedone është përkthyer në gjuhën shqipe nga Ibrahim Dalliu para regjimit komunist, shtypur në Tiranë, me fjalë para, nuk e di, para 60 vjetësh, 70 vjetësh. Është i botuar ky libër, mund ta gjini me fjalë. Ky ka bërë një libër e quhet Ziyaratul Qubur ash-Shar'iyya wal Bid'iyya, vizita e varreve, çfarë lejohet dhe çfarë është shirk. Edhe aty dënon ngritjen e tyrbeve, përmend hadithet kundër tyrbeve, për sheshimin e tyre për tokë dhe format e ndryshme, llojet e shumta të shirkut që njerëzit bëjnë tek varret. Allahu na ruaj. Hyri devijimin e ummetit islam. Aliu radhiyallahu anhu ka urdhëruar ka thonë që duhet me i shem tyrbet, varret me sheshu për tokë. Por varret sheshohen në kushtet e shtetit islam. Qartë, kur nuk ekziston shteti islam, ne s'mund të sheshojmë varret e njerëzve dhe s'mund të shembim tyrbet e tyre, apo nuk mund të prishim figurat dhe statujet e tyre. Por ato që kemi në shtëpi, po, ato që ka të bëjnë me ne, varret tona i bëjmë sipas sunetit, edhe figurat e fotot që njerëzit kanë në shtëpi duhet i prishin. Profeti sallallahu alaihi wasallam thotë, pra ka thënë Aliu radhiyallahu anhu, të mos lësh foto pa e prishur. Si prishen fotot? Sa thonë, sa i përket statujave, me ja kaput kokën. Kurse nëse fotoja është letër, mjafton me i prish syt, thonë disa. Por kjo nuk është e saktë. Duhet me prish foton. Të paktën me ja prish kokën, që mos duket kokë gjallëse, ose ketë formën e kokës. Edhe nëse nuk ka formën e syve, përdesa ka formën e kokës, ajo quhet figurë dhe duhet prishet. Njëherë Gjibrili i kishte premtuar Muhammedit sallallahu alaihi wasallam me shkuar në shtëpinë e tij. Por vonon. Pastaj doli profeti nga shtëpia, doli i mërzitur, tha, i dërguari i Allahut duke thyer premtimin. Doli nga shtëpia profeti sallallahu alaihi wasallam, takohet më herë me Gjibrilin jashtë shtëpisë, sa aty s'kishte, jashtë shtëpie, atë shtëpi ku ka figurë frymori, ku ka statuj, nuk hyn me lajket. Doli nga shtëpia, më herë takohet me Gjibrilin. I thot Gjibrili alayhi salatu wassalam, ne nuk hymë në një shtëpi në cilën ka figurë, do që ka formë gjallëse. Thot në shtëpi keni një statuj, keni dhe një qenë, sa kujtohet tani hadithi. Thot jep urdhër ose ekzistenca e qenë përmend në një hadith tjetër, por që ka, domethënë, një shkak të gjashëm me ardhmën e Xhibrilit alayhi salatu wassalam.
Kurse në këtë hadith përmendet domethënë statuja dhe një perde e cila kishte një figurë. Thot jep urdhër që statujës të kputet koka dhe të bëhet si pema. Ke hejeti shajar, të kputet koka, faqta'u ru'usaha, kputeni kokën, të bëhet si pema. Ndërsa ato perdet të coptohen dhe të shkilen. Nga hadithi atëherë mësohet se kur prishet koka e figurës ose statujës dhe bëhet si pemë, atëherë nuk ka gjë. Prandaj, një statuje po ja kpute kokën dhe prishe kokën, s'ka gjë pastaj. Po kështu fotos dhe fotos letër me ja prish kokën. Me ja prish duke i vënë një gjyrë tjetër përsipër, duke e prish. Edhe nëse është një foto e qëndisur në rroba për shembull, mund të bëjë një qëndisje tjetër që ja prish formën e kokës krejt. Patjetër duhet të prishet koka. Në për hadithe është përmendur që domethënë prodhimi ose bërja e formave të gjallësave. Gjallësat janë qenjet me shpirt, kështu që ato ndalohen. Ndërsa prodhimi ose bërja e diçkaje që s'ka shpirt nuk ka gjë. Mali, kodre, guri, shkëmbi, ujvare, peme, ka gjë. Prandaj Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhu i thot dikujt, nëse patjetër do të bësh diçka, atëherë thot bëj pemën ose diçka që nuk ka shpirt. Të bësh diçka që nuk ka shpirt, s'ka gjë. Por ka edhe mjaft çështje të tjera të cilat lidhen me këtë temë. Sa koha ka ezani? Ka dhe 5 minuta. Ja të përmerim ja 2-3 çështje inshallah, pastaj tjerat i shtyj për pas ezanit. Ne thamë që ndalohen të gjitha llojet e formave të frymorëve. S'lejohet me bë formë frymore, qoftë me fotografi, qoftë gdhendje, prodhim, pikturim, qëndisje, thurje, në rrob, qëlim e tjerë. Por ka foto që janë nevojshme. Për shembull, fotografitë që bëhen për mjetet e identifikimit. Fotot që shërbejnë për kapjen e kriminalëve, shërbejnë në kriminalistik. Fotografimet që shërbejnë për studime biologjike kështu me radhë. Themi fotot që janë të nevojshme lejohen. Po kështu dhe ato cilët kanë ndonjë dobi lejohen. Sepse profeti sallallahu alaihi wasallam ka lejuar forma vajzash të vogla në shtëpinë e tij me të cilat luante Aisha radhiyallahu anha. Siç përmendet disa hadithe. Këto ishin forma të thjeshta të bëra në shtëpi, por që i kishin dhe luanin me to. Vajzat, se vajzat u nevojiten këto gjëra. Merren me to, mësohen se si me bajt pastaj fëmijën, se si me u kujdes me fëmijën, për fëmijën kur të rriten. Nga kjo kanë konkluduar dietarët se nëse një foto, një fotografi bëhet për diçka të dobishme, të nevojshme, lejohet. Në të kundërt nuk është e lejueshme. Por duhet bëhet aq sa është e nevojshme. Për shembull, fotot e kafshëve për fëmijët,
do studiojnë biologji, do njohin emrat e kafshëve, organet e tyre kështu me radhë. Sillen dhe bahen aq sa janë nevojshme. Në momentin që janë nevojshme, mblidhen diku edhe kaq. Një çështje tjetër. Fotot që s'janë të dobishme, s'janë të nevojshme, nuk lejohet me i prodhuar. Dhe kush ka foto për kujtim, duhet me i prish, duhet me i djeg, duhet me i djerë nga shtëpia. Sepse në një shtëpi ku ka foto frymorësh, ku ka figura, forma frymorësh, nuk hyn me lajket. Profeti ka thënë i hadith se me lajket nuk hyn në një shtëpi ku ka qenë dhe figura a forma gjallësash. Po çfarë do bëjmë me fotot që kemi në shtëpi? Disa kanë albume me foto fëmijërie, rinie e kështu me radhë. Çfarë do bëhet me to? Themi duhen prish, duhen ndjek. S'ka asnjë fardobie. Asnjë fardobie. Me i djek. Nuk kanë vlerë të lloj kujtimesh. Të kujtojmë fjalët e mira, punët e mira, merrim me dhikrt, merrim me hajër, edhe me i azgjësuar të gjitha llojet e fotove. Profeti e ka ndaluar këto. Por fotot, nëse shkilen ose mbahen diku ku nuk janë dukshme të shfaqura, të varura, nuk janë dukshme të shfaqura, të varura, të nderuara, të respektuara me fjalë, nuk bëhen pengesë për praninë me lajkeve. Qofse fotoja shkilet me të këmbë, sepse në hadithin e Xhibrilit, hadithin e tregimit profetit me Xhibrilin përmendet me i bë shilte ose jastak që shkilen tuta ani au tuta që shkilen, çka tregon se po shkelet del nga ndalimi, do del nga ndalimi dhe nuk bëhet pengesë për praninë me lajkeve. Ky është mendimi i shumicës së dietarëve. E njëjta gjë themi nëse fotoja ruhet diku në një album apo diku e fshehtë, nuk bëhet pengesë për praninë me lajkeve. Sepse nuk është se po respektohet, po nderohet, po varet, por gjithsesi duhet prish. Prandaj pa hezitim, duke marrë parasysh faktin që duhet me zbatu fenë e Allahut në shtëpi, ku të gjesh fotografi e formë gjallëse, prishe për hir të Allahut subhanahu wa taala. Dhe nuk hum asgjë. E shiruar kjo gjë dhe nuk hum elhamdulillah asgjë. Një çështje tjetër, fotot, figurat që janë në për rroba, në për qëllima, çfarë do bëhet me to? Si bëhet me to? Themi ato që mund të prishen pa u prish rroba, të prishen. Ato që s'mund të prishen, nëse njeriu është nevojtar, le t'i përdor, në saj edhe fëmijët e tij. Sepse, siç e tham, pasuria është nevojshme dhe s'bën me u azgjësu pasuria. Dikujt ja kanë dhuru, ose i ka pas para se me i mësuar këto çështje të fesë, ka bë tobe, por këto çështje i ka. Atëherë si do veprojmë që mos humb kjo pasuri, mos e humb vlerën. Nëse është nevojtar t'i bëj vetë. E nëse nuk është nevojtar t'i jap një të varfër që ato mos shkojnë kot. Po qëllimat, themi nuk lejohet me bler rrobe, qëllima, gjëra që kanë foto dhe figura. Jastëke, jargane, kështu me radhë. Por nëse dikush i ka pas qëllimat apo ka dhuruar qëllima, tapete me foto, themi me ja prish kokën. Nëse s'është e mundur të prishet koka dhe shkilen, s'ka gjë. Përdesa shkilet fotoja, nuk ka gjë. Në hasuratun mubtahana, që shkilet, po shtrohet. Mirë, thirret e zani, nëse ka kohë pas e zanit, po i sqaroj çka kam mendoj çështje mu. Nëse s'ka kohë në mes e zanit dhe i kametit, po e lëm për pas namazit, nëse dikush ka pyetje, i bëni gati inshallah taala dhe pas e zanit do flasim.
ble lojra dhe sende të cilat dhe jo kumpa. Por nëse dikush e ka pas kumullat apo ja ka dhuruar, themi vogla, kukulla të forma vajzash që i kishte në shtëpinë e saj, themi që përderisa fëmijët e kanë nevojshme të merren me kukulla, të luajnë me to, themi që kjo gjë lejohet, por më e mira është me u rujt prej tyre, me u pastru prej tyre. Nëse lind pyetja kush është më e mira, se në fakt ka dietarë që mendojnë se duhet u prishet kokat. Ka dietarë që mendojnë se kukullat që lejohen në shtëpi janë ato të thjeshta që prodhohen në shtëpi, se kështu ka qenë kohën e profetit sallallahu alaihi wasallam. Prandaj themi, më e mira, më e pastra është që muslimoni ta ketë shtëpinë të pastër nga kukullat që janë forma gjatë. Me u pastru për i tëra. Allahu lartësuar të më mirë. Edhe një çështje tjetër e fjalë është çështja e fotove që merren me celular. Regjistrimeve me kamerë. Çfarë gjykimi kanë këto? Themi foto që merren me celular në fakt nuk janë fikse si ajo që bëhet me letër. Janë të lëvizshme. Për këtë arsye nuk mund të them prerë që janë ndaluar. Por padyshim janë papëlqyeshme. Janë me kruh. S'duhet më marrë me to. Sepse edhe mund të bëhen fikse, edhe mund shndërrohen në letër. Nëse do marrim parasysh faktin që nuk janë fikse, janë si hija për shembull, që s'është fikse. Por nëse marrim parasysh faktin tjetër që mund të bëhen të lëvizshme, mund të bëhen fikse, mund të fiksohen, atëherë ato janë problem. Prandaj them më e mira, më e pastra është që më urojt prej tyre. Muslimani nuk ka pse me ul vetet, me u përpjek me të madhe, domethënë sikur ka një fitore e madhe, po arriti një njeri me pozit, me bëj një foto me ta dhe e qunë sikur i ka ngrit vlerën vetes, ka bëj një foto me X-in, me filanin, edhe e përcjell pastaj nëpërmjet të rrjeteve sociale. Kjo nuk është gjë. Të heqim dorë me këto praktika. Vlerë njeriu e ka Allahu lartësuar. Nuk ja e vlerë një foto që ka bërë me një ministër, me një deputet, me një president, me një titullar, me një dietar, nuk e di se çfarë. Domethënë këto janë muhabete pa asnjë farë dobie. Më mirë me bëj subhanallah, Allahu akbar, më bëj 3 herë dhikr, sesa me marr një foto edhe për me përcjell nëpërmjet një rrjeti social. Çfarë dobi e ka kjo? Me i pyet ata vëllezërit muslimanë që kërkojnë me i dhon vlerë vetes. Kam taku filanin, kam pi kafe me ta. Çfarë do hy punë kjo punë? Dikush krenohet, thotë shiko, takova deputetin, piva i kafe me ta, nuk le me zhlis pa e thonë këtë muhabet. Ç'na hy punë kjo gjë? Çfarë dobi e ka ky muhabet? Asnjë gjë fare. Pa vlerë. Edhe tjetri bën një foto edhe e përhap në rrjetit social. Gjëra të pa dobishme. Të përhapësh nëpërmjet rrjeteve sociale, hadithe, këshilla, gjëra të mira, gjëra të dobishme, mësime fetare, regjistrime dietarëve. Kjo është ka dobi se njeriu e gjon një regjistrim i dietari, përfiton diçka nga feja. Po përhapi një foto. Çfarë dobi e ka ajo punë? Pse duhet një dynjoje me djeg fotot e tua, nga i ke bën nëpër plazhet, nëpër malet, këtej dhe andej, janë muhabete pa vlerë. Me hum kohën me to. Mirë, po dalemi këtu inshallah. Shohim mos qarojmë në gjë dhe pas namazit. Walhamdulillahi rabbil alamin. Këtu ka Dhe alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah.
Kjo letra ka ardhur shpytje, apo jo, kjo letra. Po. Po tani nëse ka pyetje lidhje me temën e para se me i thonë përgjigje kësaj pyetjes tu. Lidhje me fotot, figurat, pikturat, ka pyetje apo jo? Po. Përderisa lejohet diçka të mbahet, të mbahet në shtëpi, nuk bëhet pengesë për praninë e melajkeve. Qartë? Kjo është parimi. Një gjë që lejohet me mbajt, nuk bëhet pengesë për praninë e melajkeve. Ne thamë që kukullat e vajzave lejohet me i mbajtur, edhe pse më e mirë është mos me i mbajt. Cila është më e mira, më e pastra, mos më e mbajt. Më e sigurta, mos më e mbajt. Atëherë, më e mira është mos më e mbajt fare. Kukulla me forma gjallesash, më e mira mos më e mbajt. Më e sigurta, ihtiyatan. Hapi i dytë, kush i mban, ti mbajt diku të fshehta. Edhe në çastet kur do të luajë vajza, ja jep. Pastaj merr, i vendos diku në një vend të fshehtë ku nuk duken. E treta me lënë aty në shtëpi. Të thush sigurt që bëhet pengesë për praninë e melajkeve, nuk ka një argument qartë, për shkak se, domethënë, e tham pak më përpara që lejohen me i mbajt. Më e mira është dhe më e sigurta me urrit prej tyre. Televizori në shtëpi. Kanalet në Shqip janë haram. Ndjekja e kanaleve në Shqip, përfshi dhe ndjekjen e lajmeve, është haram. Ka muzikë, ka femra, ka dhe gënjeshtra. Se ca thonë kështu, mis po i ndjekim ato gjërat e tjera, këngë, muzike, telenovela, po të pak të lajmet me marrë vesh që apo bëhet. Themi, lajmet janë industrie qifutit. Është industrie tyre. Sa piklohen sot muslimat ku lexojnë lajmet, sa hidhrohen, rang këtu, u vrang këtu, bëhet atje. Është industrie tyre, kanë atë në dorë. Është humbje kohe. Nuk kurohet plagët e muslimanëve me ndjekjen dhe analizën e lajmeve. Shifni dallimin e mas mes dietarëve të Umetit që nuk u morën me lajmet që janë industria e qafirit. Dhe ata të cilët thoshin se jemi fuqahat e lajmeve. Analist, dilte Hoxha, i ca xhamateve, janë ca xhamate në botë, i xhamati i madh, dhe bënte analiza politike. Analiza politike. E ka vëllezër muslimanë që ndjekin televizor analizat politike, ato janë gjata. Ka dhe që janë smur për të ndjekë, për të lexu analizat politike. Smur pas tyre, u bë vesmi fjalë. Ato s'kanë asnjë farë muhabetet kota, jo pat këtë qëllim desh kështu. Muhabetet e sultanit, me u marr për çfarë tha këtë deklarat filon ministër, filon deputet, filon kryeministër, filon çfarë do bie këtu muhabet? Muhabetet kota. Ç'është më e rrezikshme? Disa kanë mbajtur dhe qëndrime fetare. Kanë bazuar dhe qëndrimin ndaj çështjeve të akides, çështjeve të umetit mbi analizat politike. Pra efektin e dëmshëm lajmet e kanë dhënë. 5 lajme shkojnë gjysmore. S'ka mundësi. Me gënjeshtra, me zbukurime, ca femra, ca muzike, ca gjëra, 5 lajmet i bëjnë një gjysmore. Prandaj them, kupton, kjo është industri e dëmshme. Prodhojnë lajmet, i hapin, dhe njeriu bëhet konsumator. Do shohësh ndër ato që ke pa lajm. Do mendoj gjatë gjithë ditës çka ke parë lajme dhe bezi pret momenti që të shohësh lajmet. Bësh një konsumator, kaq. Ma mirë me heqë dorë nga ky muhabet. Atëherë
Po ta pyesësh se thonë që ka dobi se marrë vesh çfarë bëhet. Çfarë dobi e keti se merr vesh çfarë bëhet? Çfarë do të ndryshon realitetin? Po ta pyesësh një rob që ka 20 vjet që ndjek lajmet. Ha, ma thuaj çka ke përfituar. Ma trego. Asgjë. As i fardoj, është bë mjek, është bë inxhinier, është bë usta, se ka ndjek lajmet, ka fituar një zanat nga lajmet, çfarë t'japin lajmet? As i fardobi e s'kan. Për ndjekja e kanaleve në Shqip është haram, është helm. Është i dëmshme për fëmijët, për gruan, po. Ndërsa kanalet nëpërmjet internetit e kështu me radhë që kanë lëndë fetare, jo të pasura nga muzika e nga haramet, s'ka gjë. Urdhërimi për të mirë dhe dalimi nga e keqja në familje, se vëllezërit muslimanë fillojnë e shahin qeveritarët edhe atë mbretin e presidenti këtu dhe atje, pse zbaton shariatin, pse e le mongët punët, po kur vjen për zbatimin e shariatit në shtëpinë vet, foto po, ndoshta edhe muzikë, televizori, çfarë jep televizori shifet në shtëpi pa pik problemi. Fëmijët e falën apo se falën namazin. Ka që nuk i çojë fëmijët me fal namaz. Fjalorin e pist. Atëherë ky po dështon në shtëpinë e vet po zbaton shariatin e Zotit. Dhe pak a shumë ky s'po ka ndryshim nga ai princi, ai mbreti, ai presidenti apo ai biznesmeni atje në Arabi, në Pakistan, në Hindi, që nuk zbaton shariatin e Zotit. Pse? Se ky s'po e zbaton familje. Ma thoni ku e ka ndryshimin këta dy. Kjo është problemi. Përpiqemi që të zbatojmë fenë e Allahut në mënyrë të përpikt në vetët tona, në familjet tona, aty ku kemi mundësi. Prandaj televizori është i dëmshëm me heq dorë me tij. E interneti, gjërat e dobishme nëpërmjet të rrjeteve sociale, përpiqemi të përhapim gjërat dobishme. Edhe mos me humb kohën me ta. Pyetje tjetër. Punën e televizorit po na vllaznia për shkakun ka problematikë familjare dhe një pjesëtar në shtëpi, i cili është më i madh në shtëpi. Po. Kjo është çështje tjetër, pastaj ka nevojë për trajtim. Qofse një pjesë e njerëzve të shtëpisë nuk janë të rregullt në fe dhe shohin televizor, ndjekin televizorin. Këtu do të zgjidhet problemi pak e nga pak. Nëse mundet që televizori vihet në një dhomë ku hyjnë këta që ndjekin televizorin do bëhet në këtë mënyrë, nëse janë fort fillestar në fe, shtyhet çështja e televizorit që ta marrin vesh më vonë, kupton? Se ti mund të kalosh edhe në treg gjatë muzikë. Mund të kalosh edhe në rrugë gjatë muzikë. Se dikush e ka këtë problem në shtëpi, do ta zgjidh pak e nga pak, pa shkaktuar i dëm që është më i madh. E kupton? Por ama nëse dikush është krye familjar dhe le televizorin, fëmijët, gruaja shohin televizor gjithë ditën, shohin harame, telenovela, filma. Atëherë çfarë arsye ka? Nuk ka arsye. Pyetje tjetër. Përderisa ka një xhami, ka imam të rregullt, nuk bëhet më xhamati i dytë, nuk pëlqehet. Sepse profeti dhe shokët e tij ka qenë të rregullt në faljen e namazit me xhamat. Dhe në një transmetim nga Haseni përmendet se shokët e profetit kur kishin mbaruar namazin faleshin vete secili. Një transmetim tjetër Hasan, me senet Hasan, përmendet se profeti sallallahu alaihi wasallam kishte ardhur një kishte mbaruar xhamati, e mori dikë apo disa nga shokët e tij që s'ishin fal, edhe shkoi me u fal me ta në shtëpinë e vet ose diku tjetër jashtë xhamisë. Po t'ishte i pëlqyeshëm namazi me xhamat në xhami, kishte me fal me ta profeti xhamat të dytë në xhami. Ky është qëndrimi i Imam Shafiut, Allahu më shëroft.
Ka dhe dietarë tjerë, cilët mendojnë ndryshe, por kjo më duket më e saktë. Përderisa ka një imam të rregullt, do është fal xhamati aty se ke kap, atëherë secili e fal vete. Ose udhëtarët e falin jashtë xhamie. Diku jashtë xhamie mund të bëjë xhamat, pa aty është bëjë xhamat. Tjetër është një xhami në cilën ka në cilën nuk ka imam të rregullt. Për stacionet për shembull, ka xhami, kush hyn falet, shkon, këtu është çështje tjetër. Pyetje tjetër, vëllezër? Po, kanë foto. Po. Fotot që kemi nevojshme t'i mbajmë me vete, siç janë mjetet e identifikimit. Parat, se dhe parat kanë figura. Lejohet t'i mbajmë. I bajmë kulet, i bajmë të fshehta, qartë, sepse e kemi të nevojshme dhe njanimi i tyre është i vështirë. Feja nuk synon që t'i vëjë njerëzit në vështirësi. Allahu thotë në Kur'an, yuridu Allahu bikumul yusra. Allahu do për ju të lehtën. Po ashtu Allahu i lartësuar thotë në Kur'an, وَمَا جَعَلَ عَلَيْكُمْ فِي الدِّينِ مِنْ حَرَجٍ. Allahu i lartësuar nuk ka bërë mundim dhe vështirësi për ju në fe. Prandaj dietarët të bazuar në këto argumente kanë hartuar një rregull që thotë el mashaqqatu tajlibu at-taysir. Vështirësia sjell lehtësim. Kur muslimanët hasin vështirësi e përgjithshme, atëherë feja në të bën lehtësim. Prandaj lejohet të mbajmë me vete mjetet e identifikimit që kanë figura frymorësh, parat, kuletët apo xhep të cilat kanë forma frymorësh. Diskutojmë tani për librat e fëmijëve. Edhe librat fëmijët e kanë nevojshme t'i mbajnë, që do mësojnë me to, dhe prishja e çdo figure në të. Thamë që figura është koka, dhe për prishjen e një figure lipset prishja e kokës, sepse në hadith profeti ka thënë faqta'u ru'usaha. Prisni kokat, thotë. Këpusni kokat. Dhe thot në hadith hatta takune ka hay'ati ash-shajar, derisa të bëhet si pema. Çka tregon se një foto për të dalë nga gjendja e ndaluar duhet që t'i prishet koka. Gjyroset për shembull në letër ose kputet koka, nëse është e qëndisur mund të bëhet me fije në një mënyrë që mos duket forma e kokës. Për trupin s'ka problem, por rëndësishme t'i prishet koka, t'i shuhet koka. Se disa siç e përmenda dhe gjatë mësimit thonë mjafton me i prish syt, nuk mjafton kjo gjë. Përderisa duket forma e kokës, duhet prishet. Për shembull ka bluze që kanë, për shembull tigrin, aluanit, duket forma e kokës, por nuk duket as qartë syt. A është problem kjo? Themi po, është problem, sepse ka formën e kokës dhe duhet putet koka. Por librat e fëmijëve është e vështirë që çdo foto ta prishësh në ta. Duke qenë se është e vështirë dhe fëmijët e kanë nevojshme libra se do mësojnë me to, themi se nuk ka gjë mbajtja e tyre. Allahu e di më mirë. Po, ajo çështje tjetër pastaj. Themi librat që kanë forma gjallësash, edhe pse kanë lejohet me i mbajt, sepse fëmija ka nevojë të mësoj. Dhe është e vështirë me prish çdo formë që ka nëpër libra. Çdo faqe ka nga një formë, nga një figurë, por ka faqe që ka disa figura. Dhe më marrë me prishjen e tyre është e mundimshme. Shpresojmë vini koha kur librat me të cilët do të mësoj fëmijët tonë do të bëhet pastërta. Ç'është më e rëndësishme? Mësuesit që do mësojnë fëmijët tonë të jenë hoxhallarë që ka mësuar fenë e Allahut,
Dhe jo njerëz që domethënë kanë një formim të cekët fetar, që janë për medresejat dhe për shkollat private, aq më keq në për shkollat publike, shkolla shtetërore, ku mësues nuk kanë formim fetar, po kanë formim ateist, formim të keq. Zoti na ruaj. Pra, mbetet shumë për të bërë mi fjalë. Çfarë pyetje kishit pastaj? Po, ora vizatimit. Të mësohet fëmija që mos me pikturuar formë gjallëse. Figurë gjallëse. Ta mësosh fëmijës, edhe këtë gjë duhet ta mësoj fëmija. Po pra, me sqaruar ti thot fëmija që unë do bëj formën e një peme, ose një xhamie, ose një mali, por nuk do bëj formë frymori se më ndalon feja. Me mësu fëmijën, ka gjë. Kur falemi me imam dhe imami thot semi Allahu limen hamida, a duhet të thot edhe xhamati në vete këtë fjalë? Po, ta thot edhe xhamati. Mendimi më i saktë është se edhe xhamati pas imamit e thot këtë fjalë. Pyetja e dytë. Kur falemi me imam dhe vim me vonesë në namaz, imami ka falur 2 rekate dhe është në tehijatin e parë. Kur falemi me imam dhe vim me vonesë në namaz, imami ka falur 2 rekate dhe është në tehijatin e parë, kurse për ne është rekati i parë, a duhet të themi tehijatu lillahi? Po ta themi, të bëjmë se ç'bën imami. Apo duhet heshtim? Po kur imami është para selamit dhe ne kemi rekat për të plotësuar, a duhet të heshtim? Sepse ne kemi për të plotësuar rekat dhe nuk kemi në fund namazit që të veprojmë sikur se imami, apo edhe pse duhet të veprojmë është sikur se imami, pra të themi tahiyatu salavat dhe duat, të bëjmë si imami. Edhe në këtë rast. Po kur e kemi filluar namazin me imamin dhe ai vonohet në tahiyatin e parë, a duhet dhe si xhamat të themi edhe salavatet dhe duat, apo vetëm salavatet? Mund të themi salavatet dhe duat në rekatin e parë, tahiyatin e rekatit të parë. S'ka gjë. Pëlqehet me i thon salavatet, tahiyat dhe salavatet. Në me themin Hanefi, kush thon salavatet gabon, duhet bëjë sevisejde, por s'është e saktë, se ka një hadith që tregon se mund të thuhen salavatet pas tahiyatit. Në tahiyatin e parë, dhe pastaj me volutje pas salavate, përsëri s'ka në pengesë. Apo duhet të mjaftohemi vetëm me tahiyatin dhe të presim imamin në heshtje derisa të thojnë Allahu Ekber për rekatin e tretë. Po. E mbyllim këtu? Po. Për të kapur namazin duhet me kap një rekat paktën. Por kush arrin me kap imamin pa dhënë selam, do bëj siç bën imami, se profeti ka thënë në hadith, nëse vini në xhami dhe gjeni imamin në gjendje, bëni siç bën imami. Kështu është një hadith i profetit sallallahu alaihi wasallam. Dhe themi merr shpërblim, po jo si ai që ka kap një rekat ose si ai që ka kap gjithë namazin, por merr shpërblim. Allahu e di më mirë. Po. Wa subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Realizoj Kandilin Ndriçues. Na ndiqni në Facebook Kandili Ndriçues, Xhamia e Bubekër Shkodër, YouTube Kandili Ndriçues.